Papa Francesku nderoi kardinalin shqiptar Ernest Simoni këtë të mërkurë. Gjatë homazheve që zhvilloi në sallën Pali i 6, Papa tha se ai është një martir i gjallë që vazhdon të punojë për kishën pa u dekurajuar. Sot marr guximin të përshëndes në mënyrë të veçantë një martir të gjallë kardinalin Simoni. Ai kaloi 28 vjet në burg, burgu komunist i Shqipërisë, që ishte ndoshta persekutimi më mizor, dhe ai vazhdon ta dëshmojë, dhe shumë e shumë si ai. Ai është tani 95 vjeç dhe vazhdon të punojë për kishën pa u dekurajuar. Faleminderit për dëshminë tuaj. Kardinali Ernest Simoni, tashmë 95 vjeç, u arrestua në vitin 1963 dhe u burgos nga sistemi komunist për 28 vite si armik i popullit. Ai u lirua në vitin 1990 ndërsa fali të gjithë torturuesit, duke kërkuar mëshirën e atit. Pas daljes nga burgu, kardinali filloi të shërbente në përfshatra duke mos e ndërprer asnjëherë misionin e tij, mision që e vazhdon edhe sot në Vatikan.